Dușvară, dite bucur. Tonta njerë s'plosh, ju ndalë, me shëtit, edhe mullo. Po nuk e din këta se unë ju mi pagun pi shtetit, me vraso ma shumë njerësat. Shtetim ka pagu, edhe nëse ma restan policia, kanë me mëshu. Sot, kanë porosit, me vro, so ma shumë njerëz, këtu në plozhë Los Santos, edhe me ikë. Çfarë ditë e bukur, për me vro njerëz, cilën me vro më përpara, ku me shku më përpara, për 2 milion euro, nuk o keqë për një ditë, 2 milion euro me fitu për një ditë, edhe plus me vro njerëz, nuk ka keq. Ku? Plus, plumat i kom me eksploziv, që dhe të thot, nuk kanë me vujt qëta njerëzit shumë, po, kanë me bërtit shumë. Këta, që kanë me po masakrën e Sodit, është viti 2016, po shkojnë ka dale këtu në përplazh. Objektivi është njëri i veshur me ngjyrë të hinit, që ato duhet me hek bastina, duhet me hek sa ma shumë vetë. Ta skajojmë këtë armë, mos mendojnë se na jena, mos qotë panika, opa. Ti bukurushe, shijim pas pak. Objektivin e kena po. Duhet mua fru ka dale. Qëri këta tret, që kjo është objektiv janë me këmishë gjyrhinit. Qëra ko, dikush onësh, s'ko ka kur kusheq. Helikopteri, ka në shkoj që helikopter, mos e ka në lajbru, se të shtetim ka pagu për me vra njerëz, po edhe mundet me ta bo klopkin me të shtin burg, na, do në me këqyrë sot, me këqyrë ambientin ma mirë, mos ka far polici onash, që ta polic, ndoket se jënë, i ka lajmëru dikush, po nuk jena shumë tut për këtyne, se në basi ta hekim objektivin tonë, do t'i vrojmë shumicën e këtyne njerëze. Kush, ku me pështu, pështujt nuk dhjet, veç që normal dikush e ko fatin me pështu. Që, une, këtu, duhet më konë, shumë i qëtë, duhet mi vetë diqka mas pari. Ej, që këj ploki, është milioneri, e zotron kërejtë këtë plazhë. Nuk po ka përgjigje, jënë të dhezë, duhet me shku, sa ma lërgë. Po të në mushtre. Sa ma lërgë. Objektivi është në sinistër. Qëta këqyrim në eltë, mos ka farë livizje, mos ka farë polici, me në ardhë, se në vynë shumë pak kohë në e veçtu. Që ajo është e dyshimt, nuk pëli vret. Që ku i ka një truproje nëllë, që aj? Krejt, rethi gjonë është, këtona. Unë jëmë specialist. Unë, ku mbo që të punë edhe ma për para. Tutë në pas kjo edhe ne për uj, do njerëzit vetë. Prirë, që ku i ka? Një nëjë.
A tjena nije. Shumë zër. Me bo që të cenë qëtu. Ta eliminojmë objektivin. 3 2 1 U eliminua objektivi, u eliminua. Duhet me myt tash sa ma shumë njerëz. Duhet me myt njerëz sa ma shumë. Mos me pështu. Sa ma pak me pështu qëtu se dëshmitarës duhet me lonë. Dëshmitarës duhet me lonë. E eliminum edhe një truproje ku ka tjetër. Edhe tjetërën e eliminum. Jena bo shumë të fort. Duhet me ikë shpejt. Janisi policia me ardhë. Duhet me eliminu sa ma shumë njerëz. Ikim piktujt. Në trahtoj shteti. Shteti në trahtoj. Duhet me ik. Duhet me ik, muj me ikune. Kjeri policis. Kujon. Kujon qëta kjerët policis. A duhet me ik. A duhet me ik. A duhet me ik, kujon. Qërë kujon që tje. Ikim qëtu. Shpejt të ura. Nelt nur duhet me ybë. Duhet me bësa ma shumë prishje qëtona. Për mi ndalë njerëzit. Mos me na. Qaq qësh na kanë pagu, na kanë trahtu. Duhet me ik. Policia. Ty polis. Na duhet me ik. Tre hyla. Nuk ka let me kry një vrasje. Nuk ka let që shdo kësh kur gjoj ish nuk tuk nuk ka let bonit. A duhet me ik. Për 2 milion euro e rizikon edhe jetin. Jon 4 yla për momentin ku ka helikoptera. Tjer. Ikim. Oh, helikopteri, ah, qona une se jam i fort. Kem pas një aksident, nga shpejt. Tjetëri ka është, ka helikopteri tjetër. Ja ka njës me nga gjujt. Duhet sa ma shumë polic me vra. Kena dikon bas. Ikim shpejt. Duheni me konë shumë specialist për me kry këtë vepër që e kumë bëhune. Duhet me ik. Në duhet me ik. Duhet me vjedh një kjerë shpejt. Vjede, vjede se shkem, s'kem kohë. Ikim. Ju ikim. Ju mi plagosën, dy vende. Oh, po në ndeshje. Ju në full adrenalin. Ju në të mjek. Duhet me ik. Rugicëve. Ko rrugë është tona. Ndallu, ndallu se në të ardhë. Shefem qëtu. Hajde këtonat e nëllë. Hajde me plagosën, shumë gjako kam delë. Smuj as me gra. Smuj me ikë, police. Ku me ikë? Ju kina ikë.
ga gostom šuvene. Pomisli oni ukrime sukses. Evrajtem kroje surne pložas. Štetina tratoj. Panam bije tuam. Šijem vidu našme.